Asnjë nga ju këtu nuk është i pasur. Unë nuk mburem se ne jemi parti e djathtë, ne jemi për të pasurit. Ne jemi parti e djathtë, nuk mburem me këtë gjë, por është një realitet. Dhe unë mburem me të vërtetën. Me të vërtetën, dhe unë e them hapësirë të vërtetën. Ne jemi për të pasurit. Por jo për shtetin në shërbim të pasurve. Por për shtetin që krijon rregulla loje, ku të pasurit ndërtojnë më shumë vende pune, më shumë mirëqenie për shoqërinë. Ne jemi. Por nuk kemi njerëz të pasur në partinë tonë. Dhe do t'ju them edhe këtë pse, sepse ka të bëjë me këtë vijën e startit. Që kur është krijuar demokracia, që në Athinë e lashtë, janë dokortësuar se një garë vlen kur të gjithë nisen nga një vijë, jo nga vijat ndryshme. Në demokraci, kjo vijë e startë do të thotë që shteti, parlamenti, ata që bëjnë ligjet dhe vendet ndryshme kanë ndryshe, përcaktojnë kriteret, ore, si duhet të ekzistojë një parti politike, çfarë duhet që të ekzistojë një parti politike. Dhe ligji e përcakton dhe thotë, një parti politike duhet të ketë 3000 firma. Okej. Okay. Duhet të ketë një program. Okej. Okay. Duhet të ketë një logo, një emër, një ekip themelues. Një parti politike duhet të ketë një statut. Dhe gjitha këto çojnë në gjykat. Dhe gjykata thot, i pam dokumentat, i shqyrtuam dokumentat, dhe kjo parti politike, bazuar në kriteret ligjore që ka përcaktuar parlamenti i drejtuar nga PS, PD, LSI, apo PL, pra nga këta, jo nga ne. Kjo parti politike i plotëson kriteret dhe është parti e ligjshme. Çfarë buron nga kjo? Momenti që ti e ke kaluar këtë kriter ligjor, pra një parti e ligjshme, shoqëria ka rënë dakord që licencat për mediat janë licenca publike, që jepen nga ente publike, pronësia është private, por frekuenca është publike, ma dje ka ligje dhe europiane për frekuencat. Po pse është kjo? Sepse ti je intituluar për përfitimin nga biznesi, por jo për emetimin publik, emetimin për këtë publikut. Media është pushtet publik. Dhe media shkon dhe u thotë shqiptarve, shikoni, ka dalë ndër të tjera, edhe një delirant, i çmendur, mashtrus, hajdut, i poshtër, idiot, mediokër, çfarë të duash, por ja ku e keni dëgjojeni. Dhe po të doni, hidheni në kosh të plerave, po të doni, vlerësojeni. Unë jam shumë i kthjellët se edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, emisionet kanë politikë editoriale. Por, e drejta informimit, pra lajmi i that, është detyrim ligjor dhe kushtetus. Unë do mirë kuptoja totalisht mohimin nga politika editoriale. Kemi Fox News-in, që një vetëm republikanët, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kemi mediat e tjera cilat janë si e njëri që një vetëm demokratët. Politika editoriale është okej, se mediat rreshtohen. Pra, ka një lëvizje, mbas viteve 70 dhe në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kërkon mediat e angazhuara. Por tek lajmi, nuk bën kompromis kurkush. Dhe në situata elektorale, në zgjedhje,
Asnjë media, çfarë do lloj politike elektorale të ketë, editoriale të ketë, asnjë media nuk guxon të thotë partiri Levante, partiri Levante. Kandidatri Levant, kandidat, vetëm këtu në Shqipëri e kam dëgjuar për herë të parë, ta thotë Blendi Fevziu, dhe pastaj e kanë përvetësuar të gjithë moderatorët e emisioneve, partiri Levante, partiri Levante. Po kush e përcakton? Kjo vje e startë, çfarë thotë? Ky mund të jetë Usain Bolti. Ky mund të bëjnë 100 metrëshin për 5 sekonda. Ky tjetri mund të jetë Sali Berisha, që mund të bëjnë vrapin për në burg për 4 sekonda. Ky mund të jetë Ilir Meta, që i thotë mund të jetë më i shpejtun. Ky mund të jetë Edi Rama, që thotë unë e kam maraton, po aty do vi dhe unë. Pak rëndësi ka. Por askush nuk mund të thotë, ky e bën për 10, ky e bën për 7, ky e bën për 5, pa filluar gara. A mund të përcaktoni kush e fiton këtë garë, pa filluar gara? Kush mund të përcaktoj, kush e fiton këtë garë, pa filluar gara? Pra, këta vendosen në vijë, në të njëtën vijë, dhe fillojnë garën një loj, dhe pastaj Skilipeci deli fundit, Ngordalaqi deli para fundit, i shpejti fiton. Po kjo vija është garanci për barazin dhe ndershmërin e garës. Në Shqipëri, ne jemi bërë sot emblema e mohimit të vijës së startit. Por kujdes,